me sa kujtojun në ngjarjet e viteve të fundit, do të kthehemi 4 vite mrapa për gjetur një ngjarje me pasoja tila, pra me 3 të vrar, dhe një ekzekutim tipik, ky është ekzekutim tipik mafios, pra i organizuar mirë, i finalizuar në maksimum, me autor të cilët nuk tërhiqen nga vendngjarja derisa të binden që e kanë realizuar 100% objektivin e tyre. Ngjarja e fundit më së më e mend që ka ndodhur e till ka qenë mos gaboj në 29 dhjetor të vitit 2018 dhe prej asaj ngjarje ndodhën një seri vrasjesh në qytetin Elbasanit dhe pastaj në zonën Naksin, Elbasan, Durrës, të cilat kulmuan deri në plagosjen e Nureddin Dumanit dhe tashmë në atë historinë që njihet si historia Dumani. Por serit e ngjarje pra që rrjedh mbas atentatit me 3 të vrarë në Bradashesh të Elbasanit në 29 dhjetor të vitit 2018 shënjuan një serial krimesh brenda dhe jashtë Shqipërisë sepse pati vrasje edhe jashtë territorit të Shqipërisë. Kjo ngjarje në fakt është vim i disa ngjarjeve të mëparshme. Për fat keq edhe në këtë studio ne kemi bërë apel sidomos gjatë këtij viti dhe sidomos për qarkun e Lezhës dhe zonën e Fushkrujës që kemi një situatë agravuar kriminale, që kemi një situatë e cila është në pikën e vlimit, e cila do të shpërthej. Kemi patur ngjarje të herë pasershme goditje të dhëna herë njërës palë dhe herë palës tjetër. Kemi thënë që aty ka aleanca mes grupeve kriminale, po mes organizatave, se tashmë nuk janë në grupe. Dhe për të fatë keq, kemi të bëjmë personazhe që unë para 20 vjetësh i cilësoja banda, po sot nuk, nuk ekziston më fjala bandë. Dhe këto lloj aleancash, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, duke bashkuar burimet financiare, burimet njerëzore, burimet logjistike, mjetet logjistike, i ka bërë ato që t'jenë shumë të fuqishme dhe t'jenë një rrezik permanent në atë zonë. Për fatë mirë, deri tani, objektiv i tyre, pra, kanë qenë vetëm kundështarët dhe nuk ka patur dëme anësore. Pra, problemi, pra, shiko ku kemi shkuar. Nuk kemi shkuar, nuk kemi të pisa që si ti paranalojnë këto konflikte, po jemi të pisa si të shpëtojnë njerëzit e pafajshëm nga kjo historie. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që në atë zonë kemi një përqendrim të këtyre organizatave kriminale, të cilat tashmë janë i përplasje më haptazi, ditën dhe natën, ngjarje e djeshme përvojë edhe një tjetër gjë, që nuk do të ketë më, nuk do të ketë më kursim, pra nuk do të ketë tolerim. Fakti që njëri nga personat që udhëtonin në automjet ka dalë nga automjeti dhe autorët janë kthyer dhe kanë ekzekutuar edhe pse ka qenë jashtë makine, dëshmon të më pra shpërsinë e kësaj betejë që po zhvillohet aty. Në fakt, ne kemi raportuar më përpara, pra gjatë këtij viti, me të vetmi qëllim për të bërë apel që të kishte një vëmendje të shtuar të agjencive zbatimit të ligjit në atë zonë. Policitë lokale nuk e përballojnë këtë situatë, është jashtë mundësive dhe kapaciteteve të tyre. Kemi të bëjmë organizata shumë fuqishme. Mjafton kujtoj që unë dijem një herë për fat mirë, po quaj të mirë, një kolegu jon ka ndodhur, po kalonte rastësisht momentin sapo ka ndodhur ngjarja. Dhe në momentin e parë nuk ishte e qartë nëse kishim të bëni me një makinë që mund ishte ndezur për një defekt teknik, me makinë që mund të kishte shpërthyer implant i gazit, pra nuk ishte e qartësuar ende se çka kishte ndodhur. Dhe në momentin e parë më njofton dhe thotë shikoj këtë situatë në këtë vend. A di gjë? Dhe më herë kam bërë një rikondicion. Kam pyetur informatorët në atë zonë, pra njerëz që kontaktoj, dhe më rezultonin që pra, jam detyruar të pyes jashtë territorit të Shqipërisë se çfarë po ndodh në Fushkruj. Çfarë do të thotë? Pse më duhet pyesja jashtë territorit të Shqipërisë? Sepse duke ditë vendodhjen e tyre, pse janë larguar? Aty janë marrë masa. Pra ishin marrë masa gjithse kohë. Aty po goditeshin vetëm ata që ishin të pakujdesshëm dhe ata që nuk po ruheshin, pra që dilin nga vend strehimet e tyre, nga bazat e tyre. Dhe shikoni ngjarjet në vimësi çfarë ka ndodhur në atë zonë. Pra janë goditur njerëz që nuk janë larguar. Dhe ndërkohë objektivat kryesorë që vazhdimisht janë përmendur në media, janë përmendur edhe nga policia dhe nga prokuroria, pra nuk gjendeshin kollaj.
Ne patëm një person gjatë operacionit plumbi fundit, patëm personin që ishte në kryet listës, pra Ervis Martinez, cili nuk u gjet dhe nuk ishte në atë zonë. Edhe pse ka kohë që Ervis Martinez, që nga ngjarja e 4 tetorit të vitit 2018 në qendër të Tiranës në blok, është objektiv në mënyrë permanente, është sulmuar në mënyrë permanente, është përpjekur të kundërpërgjigjet, edhe ai. Shikoj, nëse ndjekim vetëm çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti. Janë arrestuar të paktën 10 vras më pages. Janë kapur sasi të vazhdushme, të mëdha, armatimi, municioni, minat telekomanduara. Ma dje sa herë policia ka kërë operacione me të infiltruar për të blerë minat me telekomand, aq herë ka realizuar kapin e tyre. Vetëm pak ditë më parë, ne pam një person që kap me sasi të madhe eksplozive. Duke ecur lirisht. Ne kemi parë ndalim të personave të armatosur, sidomos në taksin që mos e po thash, apo që vinë nga kjo zonë, me mjetet blinduara, në mosh fare të re, me mjetet shumë të kushtushme, që nuk justifikojnë fare, se si ai mjet ndodhet në dorën e ati personi. Kemi parë të rinjë të moshës 20 vjeç, 25 vjeç, që jetojnë në resorte luksoze në kryqytet. Në resorte më të mirë në kryqytet. Me qëra që shkojnë nga 5.000 deri në 10.000 euro. Atëherë si e përballojnë? Si është e mundur kjo gjë? Jo çdo gjë, po them dhe jo çdo gjë, dhe jo në çdo moment. Ti mund të shkosh ndalosh, edhe të ndjerët e viktimat e djeshme, janë të tre moshë të re, dhe sot ke të kthyer atë qytet, pra në qytetin e Laçit, në qytet funerali. Janë tre morte. Janë tre të rinj po varrosen atë qytet sot. Ne jemi shumë shpejt nga ngjarja, se janë bërë akoma 24 orë nga ngjarja e dishme. Pra në atë qytet sot janë tre varrime. Nuk janë pak. Shumë. Thash, duhet të ktheshim 4 vjet mbrapa që të gjejmë një ngjarje të tillë të këtij kalibri. Por ngjarja nuk erdhi rastësisht. Tani vim të pyetësh që bëret ti. A e ka të lehtë policia? Jo, nuk e ka të lehtë. Kjo situatë nuk është krijuar brenda një dite. Kjo situatë është agravuar me kalimin e kohës. Ne kemi parë dal nga dal se si grupet kriminale po fuqizoheshin. Ne kemi parë dal nga dal se si ata po merrnin territor. Se si ata po gruponin rreth vetes të rinj, të cilët ishin kthyer në ushtar të bindur tyre, në kamikaz të tyre. Dhe po shohim se si ata po mbledhin kufomat e asaj luftën që kanë gatuar. Pra, sot, po ne po shohim viktimat e kësaj beteje. Jo sot, po para një dekade, po ngrim apelin që shiko, gjithë kjo sasi e madhe kokaine që po hyn në Shqipëri, që po trafikohet nga shqiptarët, vërtet po sjell shumë para. Vërtet po ngre këto çmimet që ne i shohim nëpër resortet luksoze apo nëpër ndërtimet më të mira që janë në Tiranë apo në Bregdet. Sepse kush ble me atë çmim? Ndërkohë ne themi Shqipëria është në krizë. Ata blen. Por nga ana tjetër, kjo sasi kaq e madhe, paraje që vjen nga narkotrafiku, sjell me vete dhe luftën dhe viktimat e saj. Dhe ne tani po korrim atë që çfarë është mbjell. A është e lehtë i kapi policia këta? Jo. A i ka kapur këta herë tjetër? Po, i ka shpallur kërkim, i ka shoqëruar ndonjëherë, s'ka mundur të provojë. Pse? Sepse ata janë kaq të fuqishëm sa në librat e llogarive të këtyre organizatave kriminale, janë dhe njerëz të drejtësisë. Janë oficer, janë drejtues të policisë, shefa komisariatesh, janë prokuror, janë oficer gjyqësor, janë dhe gjyqtar. Se si shpëtojnë ata zinxhirin? Kështu i kanë shpëtuar. Pra ata i kanë shpëtuar zinxhirit të drejtësisë, sepse kanë korruptuar sistemin, sepse kanë patur para të blenë gjyqtarët dhe prokurorët. Ata nuk i kanë vrarë gjyqtarët dhe prokurorët. Ne nuk kemi në Shqipëri gjyqtarë të vrarë për shkak se ata kanë bërë detyrën. Jo, s'ka ndodhur kjo. Një gjyqtar që është vrarë për tjetër gjë. Atëherë çfarë ka ndodhur? Atëherë do thotë që ata e kanë blerë sistemin. Sigurisht e kanë kërcënuar, ku nuk kanë arritur në marrëveshje për ta blerë, e kanë kërcënuar. Kanë shkuar te motivi tjetër. Por, a është e lehtë sot i kapësh ata? Sigurisht që s'është e lehtë. Për mua duhet bërë goxha betejë që ata të këto lloj ngjarjes paranalohen, që ata të mos lirë rehat në bazat e tyre, në zonat e tyre, në territoret e tyre, që ata të mos lëvizin lirisht. Atëherë, vinte ngjarje të djeshme shumë e thjeshtë.
makina e viktimave, janë tre të rinj. Sigurisht që familjet e tyre sot ka mort. Brilan Martina është vetëm 23 vjeç, fare i ri. Besmir Hoxha, personi, nuk e di nga se nuk e kam ndjekur më thënë vërtetën, se e di që në momentet e para dhe policia nuk se ka shumë informacion dhe pjesa më e mirë është duke marrë tashmë grupi i hetimit, por më rezulton që Arber Hoxha dhe Besmir Hoxha janë vlezër. Makina ka qenë në emër të Arber Hoxhës. Në drejtim të mjetit ka qenë Besmir Hoxha. Prandaj personi që ka humbur jetën është i vllai i Arber Hoxhës, është Besmir Hoxha. Pra kjo ngatërrës ka ndodhur për shkak se makina ka qenë në emër të Arber Hoxhës. Pra prandaj thash jemi shumë shpejt dhe prandaj s'do të hyjte shumë detaje aty brenda, sepse me të vërtetë është një ngjarje, për mua është një si them, e ka kaluar nivelin e asaj që unë sa po thash, e një përplasje me organizatave kriminale në këtë zonë në një nivel tjetër. Pra kemi kaluar në një nivel tjetër. Deri tani kishim dhe qitje selektive. Pra synonin të godisin një objektiv. Nga ky moment nuk do të ketë më selektive. Pra do të tentohet ta zgjesohet kundështari me të gjitha mjetet, me të gjitha mundësitë. Dhe kushdo që mbështet kundështarin, se në rastin konkret kjo është synuar. Tani si është ndodhur ato mjet? Pse është zgjedhur ai? Çfarë informacioni ka patur? A kanë qenë të armatosur viktimat? Nuk e di, nuk jam interesuar për shumë për këtë gjë dhe nuk kam pyetur, por për mua nuk është fare çudi që ata të kenë qenë të armatosur. Në një ngjarje të tillë nuk e ka për shkëmbim zjarri. Nëse do të kishte shkëmbim zjarri, mund të kishin të mbijetuar. Vendi që kanë zgjedhur autorët për ta bërë këtë atentat, me të vërtetë, domethënë është një po bëj avokatin e djallit tani, është një gjetje gjeniale për të kryer një krim. Në atë pozicion ka kamera poshtë urës. Ata kanë qelluar mbi urë. Mbi urë ti s'ke ku shkon. Vetëm të hidhesh nga ura, dhe ajo ura është e bërë me përforcues. Që ti e po duash të hidhesh, nuk hidhesh dot se të pengojnë përfër barrierat kufizuese. Pra, ti nëse do të ishe në rrugë normale, kishe mundësi që dilin nga rruga qoftë ishe edhe në kanal. Po ti shpëtoje breshërisë parë. Aty nuk e patur nga të shkosh. Esenci i atomit i të viktimave është nga fushkruja në drejtim të Laçit. Pra ata po shkojnë për Laç. Autorët vinë nga krahu i kundër, vinë përballë. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që autorët kanë patur dieni për lëvizjen e mjetit të viktimave. Viktimat sigurisht e kanë informacion, ata e dinë shumë mirë për lëvizjet e kundërshtarëve të tyre, ata kanë problem vetëm që si gjejnë dot të zbuluar. Pra nuk i gjejnë dot në kur ata janë vigjilent. Dje i gjetën dhe bën këtë që bën. Atëherë, automjeti ka ardhur nga zona e Fushkuqes, ka shkuar në afërsitë e Rinasit, të aeroportit, ka ndaluar, ka pirë një kafe, në një ambient aty, dhe aty janë në kthim. Pra, nga aeroporti, po ktheheshin, sepse kur vjen nga Laçi, ke shumë mundësi për të hyrë, dhe ti nuk, vetëm nëse do të ecësh për Tiranë, nga Kamza, ngjitesh mbi urë. Në rast se do shkosh për Durrës, në rast se do shkosh për aeroport, në rast se do hysh për Tiranë dhe pjesa më e madhe, rruga që unë zgjedh vetë, kur vi nuk hipi mbi urë, kaloi nga ana shurës dhe ndjek aksin Fushkruj Vor, për të hyrë në degëzimin e Rinasit. Kurse ata kanë gjetur këtë moment sepse vetëm në kthim, pra vetëm kur shkon për Laç, ti je detyruar të hipësh mbi urë. S'ke zgjidhje tjetër, ajo është e vetmja mënyrë. Tani, pa diskutim që autorët kanë patur informacion për lëvizjet e tyre. Pra ata e kanë ditur cila është itinerari i tyre dhe kanë zgjedhur vendin më të përshtatshëm sipas atyre. Pse e zgjedhur ura? Sepse së pari mbi ur, kushdo që vjen nuk është me shpejtësi, pra është me shpejtësi të ulët. Së dyti, nuk ish mangesh dot brëshëri, s'ke nga shkon. Nuk ke nga shkon, barrierat mbrojtëse të urës nuk ta lejojnë këtë gjë dhe objektivi nuk ka ku të vejë. Rrezja e veprimit është shumë e ngushtë. Dhe kjo i ka ndihmuar autorët. Autorët sigurisht që kanë qenë të përgatitur që viktimat janë të armatosur. Vetë fakti i përdorimit të një numri kaq të madh predhësh, pra ty bëhet fjalë për të paktën janë hedhur 3 karikatorë automatikisht. Kalashnikovët e kanë me 30. Pra janë, pra 60 janë të tyre, minimumi, nëse ndonjëri prej tyre se kanë dërruar karikatorin. Dhe është përdorur dhe një armë tjetër e kalibrit më të vogël, MP5, mos gaboj. Pra, është qelluar në breshëri, është qelluar në front,
me të vetmi qëllim për të mos i dhënë asnjë mundësi reagimi viktimave që ata të kundërpërgjigjeshin. Sigurisht autorët e kanë marrë parasysh të gjë, që kanë të bëjnë me njerëz të cilët mund të kundërpërgjigjen. Dhe prandaj ata kanë qelluar në atë formë, kanë hapur zjarr në mënyrë që të mos i lini asnjë lloj përgjigje, Kalashnikovi nuk të lë mundësi përgjigje. Vetëm në një makinë të blinduar mund të shpëtosh bashkërisë së parë. Dhe ti ke mundësi pastaj të përgatitesh nëse je armatosur të ti kundërpërgjigjesh zjarrit ose me automjet të çash rrugën për shkak se mjetet e blinduara janë dhe me tonazh, janë të rënda, shkojnë diku tek nga 2.5 deri në 5 ton, dhe ato i marrin lehtësisht përpara makinat e zakonshme. Pra, ata nuk kanë qenë blind. Nuk është lë mundësi të reagojnë, kështu që ata s'kan pas zgjidhje tjetër. Për fat keq, bilanci, unë në momentin e parë nuk e dija sa viktima kisha dhe kam nxjerr një reagim në rrjetet sociale. Me e kanë vënë titullin sezoni veror në thonjza nisi, urojt ketë sa më pak zarar. Në fakt, zararja aty ishte maksimal. Ata kanë vrarë aq sa njerëz kishte në makinë. Dhe fakti që njëri prej tyre, pra është riqëlluar, masi ka dalë nga makina, dëshmon se sa të vendosur ka qenë autorët për ta finalizuar këtë goditje. A kanë synuar ata që të godisin një objektiv më të madh se Brilant Martinaj, pa diskutim. Por nuk e kanë patur atë mundësi. Prandaj është goditur Brilant Martinaj dhe dy personat e tjerë. Dhe autorët, me njëherë mbas zgjarjes, nga ura, kanë zbritur dhe janë futur në drejtim të fshatit Larushk, kanë hapur kraun, kanë ndjekur makinën, kanë marrë mjetin tjetër, janë larguar nga vendngjarja. Ku kemi parë ngjarje të tilla në rreth Rrotu? Sa të duash gjatë muajve të fundit. Po them vetëm ngjarjet 8 qershorit me Glen Haka, u qellua po në të njëjtin aks, disa kilometra më tutje, sa po tentonte të futej në drejtim të fshatit ku ai banon, ju bë prit, u qellua mbrapa doq makina. Mbaroi historia, kemi autorën e asaj ngjarje? Jo. Mos filloj të bëj historikun e ngjarjes aty, se më rezulton që aty është një numër shumë i madh atentatesh të ndodhura vitet e fundit, po quhet atentate, sepse ato janë të organizuara, nuk janë ngjarje të aty për aty, nuk janë vrasje të tjera. Tani një sekond, fakti që kur ndodhin ngjarje të tilla kriminale në këtë zonë, dhe autorët e kanë shumë thjesht që të largohen, është bashkëpunimi që kanë me banorët e zonës apo rrugë kalimi që mund të kenë? Janë zona që ata njohin shumë mirë. Është habitati i tyre, është territori i tyre. Jo më kot un vazhdimisht këm ngul që kemi një zonë që quaj trekëndçi Bermudës për krimin organizuar, Tiranë, Durrës, Fushkruj. Është një zonë, është një pellgë e cila ka brenda porti më të madh të vendit, aeroporti më të madh të vendit, përqendrimi më të madh të biznesit dhe të popullsisë të vendit. Jo më kot ky trekëndç është aty. Sepse këtu është gjithë jeta ekonomike e politike është shoqërore dhe e këtij vendi. Aty zhvillohet dhe ata prandaj janë aty. Janë në shpinë të kësaj zone. Dhe shikoni itineraret që ata bëjnë. Ti thoja, a ka mundësi policia të paralojë? Policitë lokale nuk e kanë mundësi. Sot ata nuk munden të paralojnë organizata kriminale të këtij niveli, sepse i kanë shoqëruar me 10 herë, i kanë ndaluar më në të kaluarën dhe ata kanë dalë. Dhe kur një bos i krimit organizuar arrestohet dhe del, kur ai është çdo polici për të arrestuar, minimizohet, se di që do ta liroj prokurorës e gjyqtarit. Atëherë ku ngelet? Sepse pastaj kalon në personale. A u vraj polici vjet atje në desh? Si u vra? Edhe personat që vran polici, dyshohet që kanë lidhje me këtë rast, me këtë serial ngjarjes aty. Pse kishin ata atë lloj euforie dhe atë lloj urrëti ndaj policisë? Se kishin urrëti ndaj policisë ato. Sepse janë frymëzuar, janë brenda këtij qerrulli që frymëzon një urrëti ndaj policisë. Dhe në atë zonë policia vazhdimisht e ka patur të vështirë, jo vetëm sot, edhe në të kaluarën e ka patur të vështirë. Dhe që të goditet nuk mund të goditet më me strategjitë që janë përdorur deri tani. Nuk goditet më, ja kanë shkuar në brëmë rendeja operacionale, çka ka policia e shtetit, i ka krehur në gjithë zonën ku ka dyshuar. I ka hyrë zonës Niklës. Çanat të fshatrat aty, Zez, Halilaj, ku dyni ka marrë mbar, ku dyshon dhe ku dyshon. Unë besoj që një pjesë e këtyre njerëzve që unë thashë ja ishin jashtë shtetit, dhe fola policia ka kërkuar. Ata ishin jashtë. Ata ishin jashtë. Pse janë jashtë? Se ti? A kanë ditur gjë? Nuk e di. Asë nuk mund të them ndonjë gjë. Po ishin jashtë. Kjo është një procedurë rutinë që bën policia, u shkon te banesa dhe shikon, a janë aty apo s'janë aty. Ka shoqëruar mbi 20 persona. Po. Edhe në këtë zonë, ka shkuar edhe në zonën e Kurbinit, përfshirë qytetin e Laçit. Ka shkuar edhe në zonën e Mirditës, përfshirë Rrëshenin. Pse? Sepse dyshon që persona në këtë hark, në këtë territor, mund të përfshirë në këtë ngjarje. Por prapë kjo është
si themun, është një veprim i aty për atyshëm, po nuk ke asnjë gjë se ti se di se kush është. Ti thjesht në këto momente po aludon ose po dyshon në bazë të ngjarjeve të mëparshme që ti s'ke mundur të zbardhësh, se mund të ketë reaguar zona Nikës, mund të ketë reaguar zona e Kurbinit, sepse aq i madh është konflikti. Po mund të ketë reaguar edhe nga kryeqyteti. Konflikti që është hapur aty, thash nga ngjarja e 4 tetorit 2018, në Tiranë ndodhi një strukturim tjetër në kryeqytet, një strukturim tjetër i botës krimit. Patëm një tërheqje të një personazhi shumë të rëndësishëm, i cili ndodhet në atë zonë dhe prandaj zona u bë kaq agresive tashmë dhe është kaq jashtë kontrollit dhe nuk është policitë lokale nuk i kontrollojnë dot këto grupe. Janë shumë të fuqishëm. Kokaina dhe narkotikët sjellin sasi aq të mëdha parash sa ashtu si i paguajmë ne policët, ata mund t'i korruptojnë, mund t'i trëmbin, mund t'i kërcënojnë. Dhe policia me 480.000 lek rrog e ka motivimin zero. Zero të përballet me njerëz të tillë që e shef që i kalojnë para syve me mjet të blinduar, por e di që po ta kapi sot do lirohet nesër. Do lirohet nesër. Këta nuk kapen me postbloqe, me kontrolle të thjeshta. Sigurisht që zbulohet ngjarje dieshme do na duhet një Nureddin Duman tjetër. Ti një i brëndshëm që na tregoj atje brënda se ç'ndodh. Dhe do të na duhet prap të dali spaku ose prokuroria të na kërkoj të heshti. Para se të hyja në emision, më erdhi njoftimi i radhës, duhet paraqitem me një prokurori vendi për informacionet që jemi. Dhe te dera... A i është zarfi që të ardhë sigurisht, ja me se këta i vën shumë vula, prokuroria nuk i kursen këto, shumë mirë që bën detyrën, por që mos arrim të kjo pika, të kjo pikë që ne denoncojmë, ngjarja ndodh, mbasi ndodh ngjarja, ne na thresim. Nuk vlen, do shkoj, unë e kam shkuar gjithmonë. Do shkoj, do zbatoj ato që çfarë parashikon legjislacioni në këtë vend, por nuk është kjo zgjidhja. Pra të paranalosh një ngjarje si ajo dieshme dhe kundër përgjigjen, sepse ajo ngjarje dieshme nuk ka vetëm pasojat e dieshme, ka kundër përgjigjen mbrapa. Ata që janë goditur mbas ngjarjes së dieshme, do kundërpërgjigjen. Do të përdorin të gjitha mjetet që ata disponojnë që të kundërpërgjigjen. Dhe do kundërpërgjigjen ndaj autorëve, se dinë as ata se kush janë autorët, por ata e dinë se kush janë porositësi dhe organizatorët, sepse kjo është më duket një nga ato ngjarje që s'është bërë aty për aty. Pra është një nga ato ngjarje, nga ato historitë që mund duat na shpjegonte ose ti shpjegonim ne nëpërmjet Dumanit, sepse kemi shpjeguar vazhdimisht, por dukishin sikur nuk i kishin të mbështetur. Au deshit dilin janë bërë shumë tani të penduar, janë 5-6 ditë brenda që kanë dëshmuar dhe kanë treguar të njëjtën gjë dhe sot edhe publiku pa diskutim që institucionet kanë një panoramë më të qartë se çfarë ndodh. Pra, se si funksionon. Ngjarja dieshme nga mënyra organizimi, ekzekutimi, finalizimi, po. Dëshmon qartë që është një ngjarje me vrasës të paguar. Sa herë ka ngjarje të tilla, unë zakonisht përdor një kam reagimi i parë që kam është i kërkoj zjarfikse të jetë nga dishmëria. Sepse diku afër vendin ngjarjes do digjet një makinë. Pra ata nuk vënë punë vetëm policinë, prokurorinë, vënë dhe shërbimin zjarfiks, që ne na duhet për të fikur zjarrët në përmale që kanë marrë flak. Në këto raste zjarfikse duhet të jetë gati të fiki, dhe ish dashur të fiki dhe makinën e viktimave dhe makinën e vrasëve. Pra, nuk ka rëndësi orari kur e bëjnë ato, sepse ata po ta dinin që ky grup personash po lëviste natën i vrisin edhe natën. Ata kanë arritur në pikën që nuk po pyesin sa është ora. A ka diell, a shi, a ka breshë. Gjithsesi fakti që mund të zbulohen është më tepër probabiliteti ditën se sa natën. Ata nuk kanë fare frikë nga kjo gjë. Fare, e kanë zero frikën. I vetmi e frikë që kanë ata është që a ndodhet në këtë mjet objektivi i tyre apo jo. Frika tjetër atyre u ka ikur. Personi që është goditur dje nuk është një person, si them, i zakonshëm. Është njëri shumë i afërt, i Ervis Martinajt. Është një personazh që ka shumë lidhje, edhe pse është në moshë fare të re. Është akuzuar fillimisht për vrasjen e punonjësit të FNSH-s Giulio Prela, që ka qenë ngjarje shumë fatkeqe, që është edhe sot është një ngjarje që nuk është gjykuar, ka vajtur me sa diun dosja për gjykim, po nuk është gjykuar. Dhe Giulio Prela është vrarë vetëm se kishte çuar një të afër në Rinas, po kthehej dhe kanë shkëmbyer drita të shkurtra, drita të gjata në rrugë. Pra duket një motiv i banal. Tani për këtë ngjarje, personi i parë që u shpall në kërkim policor ka qenë pikërisht viktima e dieshme. Por e kam ndjekur të shesh me vëmendje. Në dosjen që prokuroria e Lezhës i ka dorëzuar gjykatës tashmë për gjykim në janar të këtij viti, më rezulton që
indjeri i djeshëm Brilant Martinaj nuk është i përfshirë. Pra i shpallur vetëm në kërkim policor. Kërkim policor është 30 ditë. Mas 30 ditë është, a i s'ka qenë kërkim. Në kjo dosje është dërguar në gjykat me të pandehur Redion Hysa dhe Nikol Shërniku. Redion Hysa është akuzuar si ekzekutor, pasi në një banesë aty u gjet arma dhe armët ta u kapën mbasi goditën karburantin ku ishte filmuar dhe Indjeri i djeshëm duke furnizuar makinën. Pra, jo në momentin kur ndodhi ngjarja. Pra këta u goditën, pra këta janë arrestuar 2 javë mos gaboj, ngjarja ka ndodhur diku rreth datës 5 janar. Këta janë goditur mbas ngjarjes. Më fal, ka ndodhur diku rreth 5 dhjetorit dhe këta janë kanë shkuar, kanë goditur karburantin me bërshëri, që pse pamjet aty karburanti ishin vënë në dispozicion policisë dhe prej asaj po krijoi ideja se kush e kishte punonjësin e FNSH-s, i cili për mua policia duhet ta kthente botën përmbys aty, sepse është punonjës policie që është vrarë kot, është ekzekutuar pa mëshirë, 26 vjeç. Pa mëshirë, e vetë me a shkelje, nëse mund të quhet shkelje, është ja i duke përdorë distriktivin e policisë dhe duke ditur që në atë kohë ishin masat në Covid, policia mund të toleronte, ka quar një kushërit vetë në mesnat në aeroportin e Rinës. Dhe në këtë çështje, për cilën është folur, dhe është përmendur Brilant Martinaj, Brilant Martinaj nuk është i përfshirë. Në dosje është quar si ekzekutor Redion Hysa dhe si bashkëpunëtor dhe ndihmues në fshe për moskallëzim krimi Nikol Shërniku. Nuk është i përfshirë te kjo dosje zyrtarisht flas. Jo, kjo është çështje zyrtare, pavarësisht se dhe sot është përmendur vazhdimisht Indjeri për ngjarjen e Xhulio Prelës. Por me letra nuk është. Çfarë kanë bërë ata, si e kanë dalë, çfarë ka bërë Agjencia e Zbatimit Ligjit, unë nuk e di, por ne kemi sot as punonjësin e FNSH-s nuk e dim saksisht se kush e ka vrarë, dhe ky që iku dje, nuk e dim saksisht se çfarë roli kishte ky te ngjarja. Tani, vim tek pjesa që ti the që a ka një mundësi, a ka bërë tentativa policia në atë zonë? Po, më ka bërë. Po nuk bëhet në operacione kreje. Ata aty janë aq të aftë, sa herë shkon policia të krehi zona të tëra, është një, mos gaboj, një resort, hotel, restorant, mos gaboj dhe kazino, që policia mund të ketë hyrë me 10 herë, Renea, operacionalia, hynë aty, kapi në një pistolet, zakonisht pistolet, kapi në një femër në pistolet, se ata që kanë pistoletat, ja u lënë vajzave që kanë me vete, gjejnë ato me pistoletat. Por nuk është arritur asnjëherë që ajo si bazë operacionale e tyre lloj njerëzve të pastrohet, nuk është bërë e mundur, ata e kanë përdorur prapë. Në zonën e Lezhës, në kur një mbani më ngjarjet që unë dhe videot që unë sillja për rastin e Aleksandër Dedës. Pra, sa herë u tentuaj të vritej? Me dronë, nuk përdor. Pra, aty, ata se kanë problem, ti pyete për teknologjinë, s'kanë problem teknologjia dhe fare. Ata mund gjenë armatim, kanë përdorë Kalashnikovin, sepse Kalashnikovi, vërtet, është një armë që nuk të lë mundësi reagimi. Pra, ndaj përdorët Kalashnikovi. Por, ndryshë nga to që nga thoshtë e në Redin Dumani, asë është blokuar asë njerit armë aty. Asë njerit nga ta asë është blokuar armë. Pse? Sepse ka qenë dy më tepër autor. Sigurisht që kanë qenë, dyshimi është që janë 4, 3 në ekzekutim dhe njërin timon. Dhe një 5 i pret të makina tjetër që është vënë zjarri. Prandaj them që kjo është i vrasje që shkruhet me pagesë. Organizatorët janë tjetër gjë, porositësit janë tjetër gjë. Sot në Shqipëri e thoshe dikur nga 2016-17 kur e vura re si fenomen, por tashmë është bërë masiv, po përdoret shpesh mënyra e vrasjeve me clearing. Të tipit? Me clearing. Pra, cili është clearingu? Duke si ku përflasë për biznesin, në fakt, për biznes është bërë fatë, kejshë bërë biznes. Ajo amnistia fiskali që fetë kërëministri ka ndikim dhe këtu. Ato parat e zezë alvizin dhe këtu, me ato parat bërë. Clearingu është ne dhe struktura jonë të zgjith një halë që ti ke në zonën e Fierit, ose të Vlorës, dhe kur kemi në nevoj për të realizuar një ngjarje në zonën e Lezhës dhe të Laçit, na vin këta qicat nga jugu, të cilët organizohen, drejtohen, u jepet informacioni dur dhe ta realizojnë goditjen. Pse bëhet kjo? Kjo bëhet në mënyrë që të priten fijet. Në qofë se ti gjen ekzekutohrët, maksimumi mund të shkosh të ka i që është nën kontraktori, pra i që e ka marë porosit. Dhe të më shkosh më lartë tek porosit. Tek porosit.
Pse i quaj clearing? Clearing ka edhe kur bëhet, si shtash, një atentat për një atentat, pra shkëmbim të vrasve, por edhe në rase kur bëhet pagesa. Ne do të pagojmë për këtë ngjarje, nga ju duam të pagesë për këtë ngjarje, sepse të lloj grupesh që janë në këtë situatë, që janë në konflikt të hapur, e para nuk dalin lirisht. E dyta lëvizin me eskortë dhe me mjete të blinduar. E treta janë gjithkohës armatosur. Ti nuk afrohesh dot. Lëvizjet e tyre janë shumë të kufizuara dhe ata kanë informacion dhe rrjet informativ që unë ne kam shumë zili, atë do ta ketë zili dhe policia. Ata kanë informacion brenda radhës së policisë. Pse? Se kanë para, ata paguajnë. Ata paguajnë. Dhe problemi tjetër që kanë ata, ti në zonat ku ata operojnë, ti e ke shumë të vështirë të afrohesh atyre. Sepse ose si gjen, ose kur futesh aty, ata e kanë pastruar dhe ti i meri shoqëron, po zgjen asnjë provë. Sa mbaj mend un, rasti që janë dhënë më shumë para, dhe ka qenë një rast, nuk e edhe sot të pabesueshëm, ka qenë një shumë prej 100 milion eurosh, 100 milion lekësh, pra një shumë prej 100 milion lekësh, kush tregonte vendodhjen e Kelment Balilit. Që s'përbënte ndonjë rrezik kaq të madh, por me që u bëi çështje politike, ai nuk kishte as vrasës, ai përfshin ngjarje kriminale të këtij niveli, por për shkak të politizimit, për informacion lidhë me atë, jepe një shumë prej 100 milion lekësh të vjetër, si shpërblim. Pastaj ka plot ngjarje që janë dhënë diku 10, 20, 30, 40, 50. Në varësit për masave që mund të ketë. Po edhe kjo, dini ju, ti ketë marrë në njëri të para? A mendoni ju që në të lloj situate, kur ne, unë të numëroj ngjarje 1, 2, 3 pa ndodhur, atë pa zbuluar aty, dhe pa ndodhur që do të ndodhin, i mendoni ju që merë njëri kurajën të tregoj në të situatë jo? E di kur mund të tregojnë ata, kur ta shohin që njëri nga grupet kriminale është në drejt fundit. Tani, kemi ngjarje të ndodhura në Tiranë, në Kruj, në Lesh, në Mamurras, që kanë lidhje me këtë skenar, pra me këtë përplasje, i cili nuk po mbaron. Dhe duke vazhduar kaq gjatë ky skenar, dhe duke qenë pa mundur për të ndërhyrë aty, ne sigurisht do vazhdojmë të skedojmë ngjarje të tilla edhe në vim. Thashë një herë, a janë sot, a mund të jap më shumë element, ka plot element të tjerë që mund të jap, po çfarë të japësh kur laçish kthyer sot në një funeral? Çfarë thuash sot? Çfarë përfaqësojnë si viktimat, si kush është në konflikt, si kush i vrau, si kush kërkon të vras dhe këta të tjerë dhe kush do hakmerret kur e kemi kthyer një qytet sot të Shqipërisë, pra një nga 61 njësitë vendore, sot e kemi në funeral. E sigurisht kanë qenë me kokainë. Se po të ishin me banane, do ishte marrë me atë thjesht do merri dogana atje dhe tani që të bëj një shpjegim të thjesht dhe pse ka ndodhur kjo situatë. Se shikon në të njëjtin ditë ka ndodh, në ndodh edhe kjo historia me kokainën që vjen nga Ekuadori, në ndodhin dhe këto ngjarje që janë financuar me paratë e kokainës. Pra, ne sot po vuajm narkotrafikun dhe pasojat e tij. Atëherë, është e njëjta skem e cila u konstatua në 29 dhjetor të vitit kaluar. Një kontejner që niset nga Amerika Latine dhe vjen në Shqipëri nuk vjen me më pak se një peshë prej, mos gaboj, pesha është se shumë interesante dhe këto si element, se në ndimojnë pasaj për të arritur dhe në përfundime interesante, dhe kjo ka dhe një të mirë tjetër, që nuk lodhen për të gjetur të dhënat e reja, se bol të hapë ngjarjen, kur kam qenë tutje ty, jo i kam të shnuar ato, dhe nuk lodhe shumë, është përshëritje dhe një taj. Atëherë, një kontejner, vjen nga Amerika Latine, me 24 deri 25 ton. Dhe është fikse, është tarifë fikse, sepse një tregtari nuk intereson të paguajë për një kontener bosh. Okay. Tarifa që ai niset është fikse. Dhe tarifa që pagohet një lloj, sikur e ke gjysmë, sikur e ke plot. Kështu që ty të intereson ta kesh plot, sepse i bie të paguash. I bie që të paguash para kot. E para kjo. E dyta. Për parantezë, midis shumë bordeve që ne bëm gjatë kësaj kohe. Dëgjuat ju për çmimin e bananave? Disi shkoi çmimi i bananave? So, soli njëri, s'kishte bord aty të banane. Fare. I vetmi bord për mua që funksionoi, që s'ishte bord shtetëror, ishte bordi i kokainës. Ai aty çmimin nuk lëvizi. Nuk pyetën ata për bursën, edhe për luftën në Ukrainë. Përkundrazi. Ata e rritën funizimin. Gjë që do thotë që është rritur kërkesa. Është rritur kërkesa dhe prandaj ata sol. Vinte pjesa tjetër. Një kontejner që niset nga Amerika Latine
dhe vjen në Durrës, ka mesatarisht, kur ai është me paleta, 1200 arka. Kur është me paleta, pra që ka diku tek 1080 arka. Një ark vet, me gjithë ngarkesën me banane, është 21 deri 21 kg. Ajo kutia e kartonit peshon diku te 2 kg, kështu që ngarkesa e bananeve është 19 kg. Tani pse e bëra gjithë këtë parantezë? Për të kuptuar që dhe për të lidhur dy rastet. I ka ndodhur të njëjtës kompani. Që i ndodhi dhe në 29 dhjetor. Çuditërisht në media dhe dje nuk jepi emri. Prap, sot filluan ta jepnin Ziko kompani. Dje nuk u tha fare. U kap, thoshin, u kapën, u arrestuan, janë arrestuar njerëz për mua kot gjithë zinxhiri atje, sepse ata janë bishti kavallit, ata që janë kapur. Dhe kjo është një histori shumë shumë e thellë dhe shumë e ndërlikuar se ata që janë arrestuar atje. Atëherë, është përdorur në njëta mënyrë. Sigurisht që në datën 29 dhjetor, çuditërisht çështja nuk e hetoi spaku. Ja lan prokurisë Durrësit. Unë atë kohë kam thënë që edhe pse u gjetën vetëm 119 kg, pra u gjetën vetëm 7 arka, që kishin nga 17 kg se cila. Pra nga 19, flasë për rastin e... Jemi po, rastin, nëse e krahasojmë me dhjetorit. Ja, se atë do t'japë. Jemi të rastin e dhjetorit akum. Në rastin e dhjetorit, pra, gjdo ark kishte 17 kg kokain, dhe si për ishë vendosë bananës apo mbulim. Pra 2 kg më të sa ishën bananë. Dhe në rastin e dhjetorit mungoni 106 arka. U kapën vetëm 7. Te këto 7 u gjetën 119 kg kokain. Pra sasia që mungon të aty ishte një ton e 921 kg. Pra ishte një ngarkesë shumë e madhe, por më ngarkesa më e madhe që ka zbarkuar në Shqipëri. Dhe u mor. U tha që na e morën në Gjoja Tower, në përmonë që pa besushme ta kanë marrë në Durrës. Sot u përsërit, ose më sa ditët e fundit, përsërit u rejë një ta gjë. Dhe është marrë pas shkuar në skaner. Sa atëre skaneri e skanoj, e pa që mungoni në arka dhe kamioni u grabit, pra ne e morëm vesh, basi kompania denoncoj 2 ditë më mbrapa. Kamioni u grabit në Romanat. Ju morë dhe i pjesë që kishe ngellu dhe prap ngellën në. Sepse ato vinë me numër, dhe kur të marë, a i që do vita marë i produktin aty, e di që kokaina, nuk se thash aty janë 1200 arka, atëra e di që të rreshti i parë në horizontal, dhe të rreshti i tretë në vertikal, ndodhen kutit me banane, që mos marë i gjithë ngarkesën, zati do në arkat që do marë. Tani në rasi konkret, kjo ngarkesë dyshohet që mungojnë nga, se nuk është dhënë saksisht akoma, nga 29 deri në 60 arka. Unë po ngelem tek 29. Nëse janë 29 arka, bëhet fjalë për një sasi prej 830 kg, një sasi e ngjashme me atë që ju kap Arbri Garden, Lekardo dhe herë tjera në Shqipëri. Dhe kjo më jep të dyshoj se kush mund tjetë mas kësaj. Kjo sasi, kokaine, e cila na është marë në Durrës, sepse kanë marë. Ne po mundojmë ta gjejmë tani kush e mori, sepse në fakt na e kanë marë, ajo, kjo sasi kokaine, ka një vlerë tregu, sot, nëse ajo del në treg, me çmimin final, me çmimin që është në rrugë, prej 85 milion euro. Me çmimin që ajo zbarkon dhe shitet me shumicë, pra në Durrës, kjo kokain vlen 23 milion euro. Pra 23 milion euro. Po e llogarisim për 49, po ti je në 60. Tani po them për 49, se nëse është 60 ai shtohen ato. Dhe pak a shumë mekanizmi është i njëjtë, po unë prandaj dyshoj që është e njëjta dorë, e njëta strukturë, e njëta linjë. Në rastin konkret, thuhet që skaneri, do të thonë kokaina është gabitur para të skanerit. Kjo është rruga më normale. Ne kemi folur kohët e fundit. Kush po e kontrollon portin e Durrësit, cili grup kriminal me kë bashkunon, cilët janë të infiltruar që mund të jenë brenda dhe policisë, cilët mund të jenë brenda kompanive që merren me mirëmbajtjen e portit me furnizimin e anijeve, me pastrimin, me mirëmbajtjen, sepse vetëm ata mund të hyjnë brenda. Një jashtë mund sy dot në port. Nuk ka shans që të hyjnë port. Pra, kush mund ta marrë ata atje pa vajtur skanër? Atëherë, kontejneri ka qenë vendosur mbi një kontejner tjetër dhe jashtë zonës së riskut. Cila është zona e riskut? Është zona më e mbuluar me kamera. Ky ka qenë vendosur aty. Dhe policia është vënë lëvizje apo agjencitë tona vënë lëvizje kur janë njoftuar që është gjetur kontejneri i prekur. Tani vim te një standard tjetër. Është një kompani që ne raportonin vjet që i kapeshin 5 kg, 7 kg, 10 kg. Alba Exotic. I ka në burg ajo.
me pronar, me administrator, ce kanë gjetë ati, ka rras në burg ato. 7 kg, 10 kg, 12 kg, ka që kishin ato. Ata janë në burg. Këtyre që u janë kapur nga 200 kg lartë, nuk janë arrestuar. Atëherë, cili është standardi këtu? Këtë e kanë çuar te spaku, këtë me 5, 7, 10 kg. Shumë mirë kanë bërë te spaku. Po këto të tjerë, pse shkojnë në spak? Pse nuk shkojnë në spak? Pse nuk ja çojnë spakut edhe ngjarjen e fundit dhjetorit vit kaluar, edhe këtë ngjarje? Tani thonë që nuk ishte kaq. Zotëri, nuk kanë vajtur atje grapitës bananesh, nuk u duhen banane atyre. Atyre nuk u duhen banane. Pra ne po them, gjithë kjo strukturë, gjithë kjo organizim, i cili po tentohet tani që është ajo, po kujtoj batutën e një filmi që edhe nga bishti mund dilet e koka, pra tani po shkojmë nga fundi që të na thonë këta të fundit, kë kam parë aty, i cili ka marë kokainën, tani nëse dim se ku ka ika jo fare, dhe problemi është paktën ta blokojmë për herë tjetër dhe t'i shpallim kërkim ta që kam bërë këta aktivitet, dhe minimumi me këto parat mos financojnë atentatet tjera si a i dishmi. Sepse atentatet si a i dishmi, edhe pse thuhet për hakmarje. Hakmarje vjen si nisë për probleme të trafikut, dhe pasaj miksohet me hakmarje. Pasaj organizatet godasin njëri tjetërin, sepse ato humbin reputacionin, imazhin, nëse nuk reagojnë, ato nuk e kanë më fuqin që kanë në teritor, dhe janë të detyruar të reagojnë. Kështu që për mua rasti i fundit, i Durrësit, duhet bashkohet me rastin e dhjetorit, fundi dhjetorit, për mua është e njëta linjë, është e njëta dorë, janë të njëtët narkotrafikantë, të njëtët organizata, e di që shumë e vështirë të shkohet aty, por minimumi të mos bëhet kaq haptas, minimumi të paktën të paranalojmë sa të kemi mundësi, thash, me këto para të kësaj kokaine që ka humur në Durrës, do financojnë atentate tjera, dhe ti do të më thresësh prapë, që të merem dhe të vazhdojmë të serialin. Dhe thash, unë sot jam në fazën që nuk kam nevoja së të hapë kompjuterin për të gjetur të dhënat, sepse di kam një vënd atit e si që dalë nga emisioni këtu, e ruaj këtë letën, lë një datë, dhe kur ndodhin gjarja tjetër, thjesht e gjej këtë letën dhe i shtoj ca të dhënat tjera. Dhe kjo kërkon me patjetër një ndryshim rënjësor të një strategjie të luftës kundër krimit të organizuar. Nuk është më çështje policësh, çështje policie, nuk ka çka i bën më policia jo. Nuk ka çka i bën. Është një strategji krejt tjetër që duhet financuar ndryshe, duhet parë ndryshe, duhet menduar së pari. Politikisht ndryshe, duhet dhënë një strategji tjetër që ne të kemi mundësi të paranalojmë ngjarje si kjo e dishme dhe të bëjmë këto grupe kriminale që të kenë frikë, të bëjnë këtë që kanë bërë dietë.